Se Zoti lejon që njerëzit e mirë të vuajnë. Është një pyetje që lind me heshtje, kur zemra rëndohet dhe zgjen fjalë, kur nata bëhet më e gjatë se shpresa, dhe drita duket si kur vonon shumë. Njerëzit shpesh mendojnë, mos ndoshta është dënim, por jo, ndoshta është një provë që vetëm shpirtrat e fortë e mbajnë. Sepse zemrat e mira ndjejnë më thellë, dashurojnë më fort dhe plagosen më shumë. Ka dhimbje që nuk duken, por që jetojnë brenda njeriu çdo ditë. Dhe prap, ato vazhdojnë të japin dashuri, edhe kur vetë janë të thyer. Ndoshta Zoti nuk harron, por pret momentin e duhur për t'i dhënë pace. Deri atëherë, mbaje zemrën të pastër, sepse njerëzit e mirë nuk humbasin kur, ata vetëm vonohen të fitojnë.